I Kosovës, Albin Kurti, do të pres të hënën në takim kryetarin e Partisë Demokratike të Kosovës, Memli Krasniqi, i vetmi nga tri liderët opozitar që e ka pranuar ftesën e shefit të ekzekutivit. Si pas Kurtit, në këtë takim pritet të diskutohet rreth agendës legislative. Njësit e rrethanave politike kërkojnë unitet për çështjet që prekin interesin e shtetit. Për ballë njëri tjetrit në të njëjtën tavolinë, si rallë herë të hënën do të ulen kryeministri Albin Kurti dhe Memli Krasniqi, kryetari partisë më të madhe opozitare në vend. Shefi ekzekutivit përmes këtij takimi toftuar nga vetë ai do të synoj që të shtyjë përpara agendën legjislative, ndërsa i pari i PDK-s caktimin e datës së zgjedhjeve të reja. Ndërkohë Lidhja Demokratike e Kosovës dhe Alianca për Ardhmërinë e Kosovës kanë refuzuar ftesën e Kurtit për takim.